Shqiptimi i emrit Allah Emri Allah shqiptohet në dy mënyra Mënyra e par e shqiptimit të emrit Allah është mënyra e rënd dhe mënyra e dytë është e lehet Emri Allah në mënyrën e rënd shqiptohet nëse i paraprin zanoria fetha ose damme si në shëmbuit Ndërsa Në mënyrë të lehtë shqiptohet nëse i paraprin zanorja kesre. Si në shembujt. Bismillahi billahi. Sekteja. Sekteja realizohet me ndërprerjen e lehtë të zërit, por jo të frimarjes. Kë ndërprerje duhet të jetë sa dy tone muzikore dhe bëhet me qëllim që të mos që regulohet ana kuptimore e ajetit në të cilën vjen mbi të. Sekten në Kur'an mund të gjejmë në katër vende, në suratul Kef, ajeti 1 dhe 2, në suratul Yasin, ajeti 5 dhe 2, në suratul Kajame, ajeti 27 dhe suratul Mutafifin, ajeti 14. Ta përcjellim shembullin e sektës në një ajet kuranor. Bismillahirrahmanirrahim Kalla bal ala qulubihim ma kanu yaksibun Rregullat e shkronjes e re Shkronja e re unan shtrohet dy rregullave kryesore Shqiptimi të saj të rënd dhe shqiptimi i saj i lehtë Shqiptimi i rënd i shkronjes e re Shkronja re shqiptohet rënd atë kur nën A është me fetha dhe zanore të gjatë A, si për shembul, Rabbeke, Sharab, nën B, kur është me damme ose me zanore të gjatë U, ju beshiruhum, ju mërun, nën C, kur është me sukun pas fethas, si në shembulin, Karjeh, dhe nën D, kur është me sukun pas dammes si në shembullin Kur'an ndërsa shqiptimi i lehtë I shkronjës së rej, bët atëher kur, nën a, kur është me kesre, si në shambullin, rijalun, nën b, kur është me kesre, parazanore së gjatë i, me rijjë, dhe nën c, kur në fund të fjales, mërë sukunin e rastit, për përshka të ndalis në të, ndërsa para saj është zanore e gjatë i ose sukun. Si për shembull, khabir, dhir. Këto janë vetëm disa prej rregullave të shkronjes së re. Për ata të cilët janë të interesuar të dinë më detajisht, mund t'i shfletojnë librat e të gjvidit. Kalkale Me kalkale, kuptuat shpërthimi i shkronjave gjatë shqiptimit të tyre me kush që ato shkronja të jenë me sukun burimur, ose me sukun të rastit. Shkronjat e kalkales janë pensë, kaf, pa, be, gjim dhe dal. Dhe kemi dy loje të kalkales, kalkale të leht dhe kalkale të rand. Kalkale e leht është nëse këto shkronja me sukun janë në mes të fjales. Ndërsa, kalkale e randë, është nëse këto shkronja janë në fund të fjalës. Ti përcjelim në ekran shëmbuit e kalkales. Pra, ne do të paracisim tabelin e shkronjave të kalkales, kalkalen e leht dhe kalkalen e rënd dhe ti përcjelim me vëmendje shëmbuit dhe të bëjmë dalimin në mes të kalkales e rënd dhe asaj të leht. Fa athar në bihi në këra, dhalika ljomul hak. فوسطن به جمعا والله من ورائهم محيط فالمغيرات صبحا بل الذين كفروا في تكذيب الذين اجرموا والسماء ذات البروج وما ادراك وانه لحب الخير لشديد Në vazhdim, do të paracisim në ekran shenjat të cilat simbolizojnë vazhdimin ose ndaljen gjatë ledzimit e Kur'anit.